Qëndrimet ndryshe nga vija e partisë të disa deputetëve televizisë vendosje fillimisht u shfaqën kur në kuvend u sol për votim kodi civil. Standardi i moralit shoqëror në vendin ton e dikton si të pranueshme vetëm martesën ndërmjet gjinive të kundërta. 14 deputet të partisë në pushtet votuan kundër. E janë pikrisht disa nga ata që përsëri po e kundërshtojnë qeverin. Deputeti Eman Ramani konsideron se pagat për mësimdhënësit duhet të ekzekutohen. Është pikrisht Ramani ai i cili para pak ditësh u pa të ule jashtë ulceve televizijës vetëvendosje në kuvend. Këtë të martë i kritikoi edhe ministrin Ekuran Murati për mungesën në komisionin për mbikëqyrje të financave publike. Unë me opozitën pajtohem, asë një arsye ministri nuk ka mos me qenë sot këtë. Dhe jenë të e cenu edhe integritetin e së tiri deputet të mos marë pjesë, edhe në të lajmëru 2 minuta para ures 11 që nuk vjen ministri. Kjo është e tërpshme, për së cilin. Neve për na pa mundësot edhe me konë funksional këtë komision. Para kësojna nuk erdë ministri i shëndetësis, para kësojna nuk erdë ministri a e arsimit. Jenë qështje cilit ose po e mbyllim këtë komision kretë. Rrogat mësimdhënësve kërkënd ju paguan edhe deputeti Alban Bajrami. Me gjithat, kjo tha se u keq citua nga mediat. Ai për të shtatë tha se paga duhet të dalin vetëm nëse zbashku pranën, që orët e humbura të kompenzohen. Zbashku duhet pajtuhet që ketë zëvendësim të orëve, kurse për orët e zëvendësuar, edhe qeveria nuk e kam dëgju të që thujnë që nuk do t'i paguajmë në qëfë se pranën t'i zëvendësojnë orë. Njësoj në një postim në Facebook, shkroj edhe deputeti Visar Korenica, por me konkretisht e deputeti a listës Guxoj e Tastatovci. Si pasaj, pavarësisht a ishin të drejta kërkesat e mësimdhënësve, ata duhet të marrin rrogën në shtatorit. Bashk partijaku i saj Haxhi Avdyli u pajtua me Statovcin. Por qëndrim krejt ndryshe nga kolegët televizijës vetëvendosje pati deputeti Fatmir Humulli, kur vendosi të votoj kundër projektligjit për pagën minimale. Ky mocion është votuar prej 30 deputetve cilë të kanë dhënë votën për, një ka votuar kundër, 51 abstenime, pra i bie që nuk ka kaluar ky mocion. A i thoshte se në të duhet të përfshijen edhe veteranët e luftës. Humulli kishte votuar ndryshe nga vetëvendosja edhe për çështjen e trustit pensional.